Në 1998 në Radio Koa, miku im, Enkel Demi, më ftoi të bëja një provë për të filluar punë aty. Kishim punuar në gazetën Republika bashkë, shkoj, sa futem për të lexuar, më përzun nga pikoja me një herë. Për pavci totale. Jo. Po, po, edhe... Tani. Po më fal, ti nuk po lexoje dot, su pëlqeu zëri ysh. Ja, do ta tregoj në ulemi poshtë në kafe dhe Enkeli thotë që çana bune më that. Unë isha duke të bë super reklam aty, tha ja. Na fliqe fare tani ha dhe dëgjoj këta tha solli një që zgjon. Paft. Po një të paft. Po pinim kafe. Ne shoqëruar me. Në një moment vjen dikush dhe i thotë Enkele, kishin gabim për këtë shokun tënd. Zërin e kishte të mirë, po s'dinte me lexu. Problem tjetër. Po, Joris, po tha, nuk dinte me lexu, tha, sepse për zërin e kishte të mirë. Ngjitemi prap. Ishte... Mësove të lexosh. Po, më mësoj. Më mësoj një, në fakt, më mësoj një ndër ikonat e televizionit në Shqipëri, Amalia Dhama, ajo u kujdes për mënyrën se si duhet të interpretoja, si duhet ta lexoj.